Rri, rri, e qaj për virë. I vdiq i shoqi, unë e mora virën e mbajta këtu 24 vjet virën. 24 vjet e mbajta këtu në shtëpi teme. 24 Dhe ndër që qanë për virën, vetëm ty të kam parë. 24 vjet, nuk ja prisha njerë, njerë nuk ja prisha. Dhe iku e lumtur. Si je me shëndet? U lodha? U lodha s'prona. Si je ti? Mirë, faleminderit. Mirë, si je me zogu? Mirë? Si je? Zogu. E, po zogu se kam respekt. Si sa qa zot që është, a? Kam respekt. Ku ishe tani? Unë këte punova privat. Çfarë pune bën privat? Çfarë pune bën privat? Bere një kasoll mbulova. Për të tjerët apo për vete? Për të tjerët. Po shumë mirë. Je këtu i lindur i rritur? Këtu i lindur i banuar dhe këtu do vdes. Nuk do largohesh prej këtu? Nuk kurrë kurrës. Pse? Vendi është i dhimbsur. Një. Na kanë lënë të parët tanë, dy. Unë jam kryetar i fshatit, kryeplaku i fshatit. Ti je kryeplaku? Po, unë Se jam. kujtimi e kisha? Unë jam. Po, se takova nusen. Po, unë jam. Të mori Me unë telefon? sekundë, Të Jo, mori nuk telefon? më telefon. Më gënjeu, më tha do ta marr S'ka gjë, telefon. do ta marrë, s'ka Dëgjo, gjë. për ty më janë ankuar më këtu. Po, Se nuk ngre shqetësimin e fshatit. Po. Rrugë nuk ka. Po, Ujë për te. vaditës nuk ka. Po, më fal, po. Po pse se ngre zërin? Unë sot vajta unë administratorit, se po më fotografon, e më fotografoj dhe unë nuk ku do jetë verë kjo? Ju nga vini, pse e kanë ardhur këtu ju me gjashu? Unë kam ardhur që të mësoj të këto problemet e fshatit. Edhe e jap Cila atje. jeni? Lediona. E Si çfarë? quheni ju? Na, marë, nuk që kumlla. Rushe Kumbla. Nuk që kumlla! Me numra mua, me mua nuk e foto doti. Për zotin e dëgjova gabim. Po s'ka gjë, s'ka gjë se me mua ti. Mua zërin mos më ngri. Po. Ka zgjidhur fshati, nuk të kam zgjidhur. Po, unë. dakor, da. Tani çfarë i tha administratorit? Vajta i thash të ankosha për A këtë ta vendos pak mikrofonin? Jo, nuk dua mikrofon. Nuk do Mos mikrofon. vera mikrofon, mos ta futa me këtë, e kam izmen. Nuk do mikrofon. Më kërcënoj, më kërcënoj. Mos ta futa po. Nuk do të gjë, se gjoja je kështu ti, s'do mos e nxirr, pse e nxirr? Jo, Nuk dua, pse më nxjerr mua ti? Ha, Pse më nxjerr? A e ke seriozisht më? Si? E ke seriozisht? E fshatar. Por je krye, a je Po, kryetari i jam, fshatit, jam, duhet të përgjigjesh. Mere, po jam e s'ke parë, sa je? Jo, s'ka gjë, hajde këtu. Hajde një këtu ti, hajde. Hajde këtu, hajde. Hajde. Hajde se t'ulem kështu. Një e dyta. Unë për këtë, ulu tash, tash ta marrim shtruar. Unë kam 20 vjet jam kryetar i fshatit. Këtë që kam bërë unë për fshatin nuk e ka bërë asnjë kryeplak. Çfarë ke bërë? Ha? Çfarë ke bërë? Kam bërë një urë këtu. Për fshatin, me lekët e mia. Pastaj bam bum, bam, mos më fotografo mua se djo. Nuk dua unë pa të më nxjerr në televizor, ua futa me ashtu. Jo, e kam mende. A ke ardhur për problemet e fshatit? Po. Unë nuk dua kështu, mikrofon dhe kështu. Si doli atje i natë y. Atje në AY, Kush? në stopi, a infermieri. Ai që gacmonte ata? Po ngacmonte, unë nuk jam nga ata. Shumë gabim bënte që gacmonte. Po mi ma e punë kush të tuja. akuzoi Po, mua ty? më ka bërë. Kush të akuzoi ty? Jo, Që jo, të më fal, ashtu? më fal, më fal, më fal. Më fal me që ke ashtu. Se me mua ju, që jeni këtu, nuk qitë hiç. Jo be. Se unë kam punuar për këtë fshat dhe punoj. Ke bërë urën e Vajta, Më fshatit. fal, më fal, më fal, më fal. Kam bërë dy postave. Kam bërë një urë këtu nga lekët e mia, pastaj bëm me djergjin aty. Kam bërë dy postave për fshat. Një këtu dhe një për baktit ande, mes fshatit, a dhe me e shikojmë tash postave. Kam bërë një për baktit dhe metër ande. Tash hyra kryeplak, hoqa dorë sa kohë. Hyra prap, do thur varrezat. E kam vjerrën atje, vjerrën e mbajta unë 24 vjet në shtëpi. Bravo. Se këtë që kam unë ose unë, s'kishte fëmija e vjerra. E vdiqi i ria vjerrë, ngeli vetë vjerrë. S'kishte as vëllezër, as motra kjo zonja. Dhe unë nga ajo që jam i mirë, nga ajo që jam më ka shu, e mora bërë një vit pastaj me të shoqin ai që vdiq, e mora këtu vjerrën, e mbajta 24 vjet. Dëgjoj. Më fal, më fal ta marrë Po llafin. tani s'do flasësh vetëm ti, të Jo, flasësh. edhe e edhe unë. mbarova, mbarova. Edhe kështu që e mora vjerrën këtu e mbajta 24 vjet. Bravo. E kam e Ke bërë mirë. Më fal, urimet e saj po më dhe mua sot. Fëmijët ku i ka? Unë kam dy çupa në Gjermani. Ti kesh me Një shëndet kam me të këtu ka plotë. lokal, tre. Dhe jam mbret. I kam Tani- shëndyru, më fal, e mbarova. Tashi, prap, hyra për kërplak, hyra se i kam dhënë llafin kur kam hyrë në fillim, për fshatin do thash unë do bëj një urë, do bëj postave, urën e bera, postavin e bera, varrezat nuk i bera dot. Dhe Tashi do bëj varreza, për sot vajta në administratori në Ilir, mu që vajta sot. Kishte ikur po Gradec. E ti thoshe për varrezat, ti thoshe për këte i zonjë që thua ti, që janë kohë fshati për këtë rrugën, se që këtu e këte sollja, që këtu e këte, të sjellë për fshatin. Çfarë ka thënë kur ke bërë? E po ishte në Pogradec, nuk e takova. Tashi do vetë të në, do vetë të në, ti them, me të butë, me të mirë, se nuk thre, se jam njeri shkollë nuk kam, po kam praktik. Kam 20 vjet, në minierë kam lënë nam, kam punuar në minierë, ushtar kam qenë kuzhinier. Minierë ke punuar? Beragosht, 15 vjet. E vinje më kem, nga Beragoshti vinje këtu. Ngrishe në 3 natës këtu i kem Beragosht, e di ku është Beragoshti? E di se kam qenë ku vdiqën ata. Ah, ashtu e. Ata, ata në, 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 në tunel, atje kam punuar unë. Kështu, dhe unë kam qenë i zotit dhe jam. Dhe shej, breqja vej më më ka ecur. Shyqyr çupat, njëra ka 8 vjet, e tjetra ka infermiere në Gjermani ka 2 vjet, dhe jam mbret. Ajo e mesmja më ka dy çuna, ka një lokal këtu. Tani të them diçka unë. Më vazhdo tash, vazhdo, mbarova. Kështu. Ty të ka zgjedhur kryeplak fshati. Po, po nuk e gjet dorë ti, nuk i ke ti ato Me vota më buxhetet edhe po. gjërat. Kështu që unë e di shumë mirë që s'ke ti gjë në dorë dhe bravo të qoftë që ke bërë këto. S'kam fonde më. Po e di që s'ke fonde, e di, kanë të tjerë fonde. Po, i ka kjo, i ka e di. Pastaj, më fal. Unë po s'më dëgjoi Iliri, unë do vetë në Çangoll. E kam vajtur një herë në Çangoll. Ça të ka thënë Çangolli, se është burrë i mirë i po, Iliri. Është si është punë e tij. Jo, jo, është burrë i mirë, ka bërë investime. Unë tashi, më fal, tashi unë do vete në ky. Iliri me shkallë shkallë dhe unë i ndjek të punë. Shkollë s'kam. Po Sa kohë ka që është zgjedhur ky? Tashi, se më thanë premtoi njëherë, tha nuk do të ndihmoj për varrezat. Ashtu, e tashi do t'i vete. Ça kanë varrezat, ça do të bësh rrethimin? Po t'i thur me rrjet, më thonë. Me rrjet. Me rrjet, t'i thur Po për rrugën është bërë ndonjë gjë, kanë thënë ndonjëherë do ta bëjnë? E po kanë thënë, po. S'kanë bërë. Me llafe jemi mësuar. Do vete, e t'i them për rrugën të stroqi këtu, atje nuk dihet furgoni e këtu furgoni në një se nuk dihet, t'i them, të sjell një dy makina, me që është kjo firma, këtë në ndihmon. Po, me që se po bëhet rruga. A ju ka sjellë zhvillim kjo rruga? Tashi, e? Nuk ka ndryshuar gjë rruga e re? Rruga e re që thua ti, të ishte bërë më parë. Po mirë është bërë tani po bëhet, kështu që. Ikën njerëzit, ikën njerëzit. Ka qenë 220 familje këtu. Tashi janë 20 këte, 10 familje janë ndela, fiks 10 janë ndela, e 20 e 30 familje. Ka qenë 230, janë 30. E ikën, nga kushtet. S'kem patur rrugë, s'kem patur spital, s'kemi patur këte, s'kemi patur atë. A keni kështu, mjeku ju vjen? Më fal, vjen. Ata e kemi të rregullt. Mjekën e kemi të shkëlqyer. Bile ka qenë të rebi, më përpara, unë mbaj mend kam qenë i vogël, kohën e verore, kishim spital, kishim doktor, kishim e ushqim. Atëherë të gjitha kanë qenë. E, kanë qenë, tashi. Tani janë mbyllur. E të runga, tashi u mbyll, tashi më kënaqe. Po njerëzit si janë këtu? Njerëzit si janë? Shumë të mirë. Po më ja ti më bërtite unë më mërzita. Urdhë? Ti më bërtite unë më mërzita. Po u bërtite se unë i marr me radhë punët, se se që janë ankuar. Po ngacmova aty unë. Jo s'ka gjë, po me mua thashë dhe. Se banorët thanë që s'kan, thanë, s'kemi, po s'kemi rrugë, po nuk të thanë ty. Që janë ankuar, po e pra, që është unë atë. Duhet ta pranosh edhe shakanë, e ta e po, dallon tjetrin po, kur bën shaka, se gruaja më priti shumë mirë. Kuptoj. Po kam llafe që unë jam njeri i drejtë, prandaj e ashtu shaka. Edhe unë e drejtë jam. Kështu, kam qenë dhe jam. Tash nga çfarë gazeta vini u çaj nga kështu me që ashtu. Unë kam një emision në fshatra, shkoj në të gjitha fshatrat. Po. Edhe e hedh në YouTube. S'ke parë ndonjëherë ti mua? Jo, jo, jo. A mirë jam dhe më shumë. Haberet e fshatit, nuk jam në televizion, jam në YouTube. Ku? YouTube, YouTube, në telefon. Nuk e di këtë, nuk e në këtë nuk e di. Po ka, shi, vetëm televizion që të... Unë shikoj lajmet në Top Channel dhe në Klani. Shikojmë këto. E po Shumë në 24 shikojmë në një, kaq. Ju ka ardhur një gazetar tjetër këtu? Jo, jo. S'u kam jo, pyetur, jo, jo, as për gjë. Një atje e parë që vjen kështu që komunikon bradat e problemet e fshatit. Në po, pra, se unë atje ku jetoj nuk kam probleme, ja vij ju pyes ju. Dakor, unë për fshatin, vajta të rebin sot. A ju kështë i kur po Gradec, kështu që do vete të enën zonjë. Ajde punë të mbarë. Shëndet. Shëndet. Gjithë mirat. Dhe mu më dore telefon, më ta gjej adresën. Ma, jo, më jo, do të vi vetë unë. E di, dëgjo, e di gruaja adresën, pyete e thuaj, ku rri ajo? E di, mo, e di se isha. E, po shkisha, ja. Po ti me mua të sa gjera të të thosë të vish kastile, ka, kastile. Po ja, erdha edhe ti s'flet. Të shu Çfarë ka kisha atje? Hajde shpi, në shpi teme. Po jo, më jo, do iki, po kisha, ka kishë këtu. Çfarë besimi janë këtu ortodoks? Ortodoks. Bravo. Janë shumë. Myslimanë janë pak. Shumë janë ortodoks. Po mirë, se ne kemi këtë harmoni fetare, po, nuk i bëjmë me një tjetrin. Po. po ta dish ti, ta hmm. dish ti. Çfarë kam bërë unë për fshat ti ti. Çfarë ke bërë ma thuaj ç'ta di. Me dorë. Ma thuaj para se të kokën. Me ja këto që thash kam bërë, e, e kemi vakef atje la. Ëh. Uh Atë kodrët. Nuk duket. E nisa, hajtë zërë se kur e pash. Ja thuaj. Ja tregoj thuaj. Në sotë ka vjen. A ju kefi atje? Aha. Qenë te baba Dem. E prishë kooperativa, pastaj ne si fshat e ndërtuam. Unë dola derë më derë, derë më derë, kam mbledhur 1 milion e gjysmë. Kush 10.000, kush 5.000, Sa kush kishte 7.000. mundësi. Edhe e rregullova. Edhe e rregullova. Bravo. E, bravo. ja. Ah, po pse ankohen Këta? këta? Që të fose me mua ti thashë, hu, të mirë kam bërë unë. Tani, Okej. e di çfarë të bësh edhe një gjë tjetër që e di për çfarë mbahesh mend. Po. Po u bë rruga. Shko thuaj atij administratorit, thuaj edhe Xhangollit, Po, unë vërtet, atë do ndjek. a, edhe po u bë rruga, Pastaj unë djallë çfarë, unë kam e kam zemrën e madhe të mirë. Mhm. Unë po nuk më dha Xhangolli dhe i li ja, kështu fonde, unë do ndal deri më derë. Zonjë. po ku ti gjej njerëzit? Po ku ti gjejnë, unë do vend që më shumë se kam zemrën e madhe, unë punoj shumë, ti, unë bëj samar, unë bëj punoj shumë, po ti nuk e di. E, punoj. Bën samara. E Sa bëj lek samar, bëhet një samar, samar? Shikoj samarët, ha? Sa lek bëhet një Si? samar? Sa lek bën një samar? Unë i bëj li 78.000. Gjetë ki bën 120, unë i bëj 78.000. Ai shikoj një samar, hajde, hajde një prokurim. Hajde më fotografo samar moti, hajde. Ja më dashke ti samarin të ta fotografoj, këto tjerat jo, s'dashke ti. Vetëm samarin, Po që ha? punoj! Po ne pse ka? Që punoj! Mora vesh. Dëgjoj, He. se mos i bërtasësh ve gruas, kështu që të vras, mora Unë vesh. gruan, unë, ka, unë, unë, jo, tash i për gruan, unë, unë më ka dhjerë një libër, më ka bëjnë shok, librin për gruan. E kam me dashuri. Si e ke dashuruar? E kam dashuri në furrë bukës. Po si të ka dashuruar ty ajo? Po unë jam punëtor, si si jam. Si do la, po i, hajde, hajde kam i kafe tash. Nuk i duam punëtorët tani. Se? Ja. Se si duan punëtor? Ja. Po çfarë duan? I duan të Ata i bukur, duhet, ata i duan të bukur, Jo, ma. të rregulluar. Unë s'dua të bukur, unë I s'dua duan me të makinë të s'dua mirë. pa krahë. Ke makinë ti? S'ka. Kush dua Ti makinë? bën samara. Unë kam këto makinë. Hajde, hajde mi kafe. Jo, jo, se më fole shumë keq. Hajde, keq. Më fole shumë keq edhe tani nuk të Jo, hajde, pa të borrin tim. do të nxjerr në Ja, ma, televizor. Nxjerr në televizor. sa A, e ndryshove. Hajde, po borrin tim, hajde. Po çe dua oborrin tënd? Hajde, hajde, dy Ja më minuta. dashke ti bëj reklam në atij Samarit Që tënd. a? punoj, që Një punoj. plek të ti bëj reklam. Si? Një plek ti bëj reklam Samarit. Lek? Po pse ta bleka? Ja, po se ta reklamoj. Nuk unë e bëj privat. Ti si e privat, ik tash. Ik tash. Ika. Hajde një herë tjetër ta fosim me mua. Jo, jo, me me ty s'flas unë, se nuk u solle mirë. Vetëm, vete duke më thënë jam punëtor, jam punëtor. Për vete je, më lekët e për vete i me. Jo si e Nuk martë. je, nuk je, nuk je punëtor, po lere kush e di nga isha anda. E mirë, mirë, me mua. Na moj ti, moj çup. E mora për Samar, ma falje. I bera punë, nuk i më lek, më dha këtë për Samar. Edhe ja ve Samarit këtë? E jave Samar për sipër, më shama. Më vesh mora, e punoj. Kam punuar dhe punoj, dhe për fshatin. E më që do punën ama? Sa t'jem, mua më muron Zoti. Shyqyr fëmijët i kam mbret. A ke vënë lek? He? Ke vënë lek me punën? Po prekja ves. Ke mbledhur, nuk i tregon Ua lekët, a? fëmijëve, mbiskave nipërve. Nuk i tregon lekët, Jo, a? jo, i paku i kam. Po të shtohen po i tregova. Të shtohen po i tregova. Ik tash, Ik tani vet. Hajde, Pamshe. hajde, mi ka veti, po isme, ditë gjatë më tani ti me gjesh. Jo, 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 dashke muhabet tani, a? Hey, nga jemi origjinë, ta më dale. Nga, nga Pogradeci, Po gërreci. nga me origjinë. Sarova. Nga? Nga Sarova. Sarova. Nga Sarova, sa pa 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 pa. pa. Ande, ne ne ndryshojmë në Mokre, jemi më më të pritur, më Ju më të pritur, Po. mua në Sarovë më kanë marrë, më kanë futur brenda, më kanë dhënë kafe, më kanë dhënë rakit, më the ma ta fus me çekan. Hajde të hap kafe. Jo, jo, më the ta fus me Hajde, çekan. hajde, Jo, jo, më hajde, kërcënova. Hajde, hajde, shkoj borrin tim, ndrit. Ua, ler, ndrit se i bën, hajde se i bën Hajde, gruaja, hajde, jo se i hajde, bën ti. hajde. Hajde këtu. Hajde me gjesh. Ja këte kam për arra, jam punëtor. Shkundar, ah, Shkundarat e botës si. botë, ua, këtu çfarë. Hajde, hajde për 2 minuta më Do ta djali. mbash mikrofonin. Nuk e nuk nuk ma ashtu atë, po më ashtu atë me nuk. Po unë nuk kam jam dur tani sot, nuk dua. Si e kishte buqa? He? Si e kishte gruaja? Pe, Gruaja emri se harrova. Buqa. bukuria. Po, po se i thon shkurt. Na më zonjë. Unë do shkoj nga këta. Do shkoj ti sa do t'i them një fjalë bukurie se do iki. A ikni, ma ta lumën ikni. Ma ta mproj. Ma ta mbroj. Ma më zonjë. Mua zotë më ka shkruar. E lumën e zonjë. Bukuria! Hajde këtu. O bukuria! Dil pak. Del këtu. Hajde këtu shkoj bukuria. Dëgjo, Hajde këtu. e di çfarë më tha? Hajde, hajde këtu. Jeva. Mos më bërtit muara. Mos më kamerë mua. Ma gjithë këtë. Po që kanë jo. Për zotin kështu më tha. Gënjejmë, gënjejmë. Jo, më, të betoj. Thuaj një çik tani ça vajze jam unë. Ajde thuaj, pranoja që më kërcënova. A më kërcënova? Jo, kur? Oh! Më mos më bëj mua atë. Dëgjo. Jam Kur e kurës? jam Jam kërcënoj, e kam zonjë këtë. Mua, mua, jo ata. I kam ashtu, i kem jetë, i shkojmë jetën të lumtur. Jam E, shumë një cila punëtor. është kjo? Unë nuk e njoh bre. Po kjo në Big Brother me e shikonin. Kë? Big Brother ishte. Po unë nuk pare ndje. Ha qa jeti. Shikoj, shikoj borin zonja. Shikoj. U, sa kote paska. Shikoj, hajde këtu për të hajde. Unë rrinja. Ha, me Po tja, hajde. ky Vindora net S'ka që nevrik. ja këput të gjumit. Nuk është nevrik, jo. Nuk është nevrik, e. Do vesh të ulesh. Jo, jo. Hajde 10 minuta. Ha me djale, tash i po të rroj. Oh. A, tani ta foto... Ku i ke samarët? Si kemi, samari kam ande. Shko me silla samarin. Mirë se gjeta. Hajde, tash jella foto. mirë se gjeta. Tani do ta fosemi. Ah, tash hajde më. Tani do ta vesh, vesh mikrofonin. Jo, atë E nuk po je në shtëpi më. Nuk ve asgjë, nuk mos më thirr atje. Një tjetër. Hajde filmo, thotë mua, mos më nxir Nuk ve atë unë. zoti Po më. na. Nuk i dua ato. Merru. Po jo, jo, lere këtu. mos. Lera aty. Se ju i ne be këto për puna i Tash dini. Lara nuk i e ka dini. la shiu, sa e fshin Shkon djali. mera samar, sille këtu. E unë të sill samarin. Hajde ulu këtu të rrim një çik. E ta sjell tu, ta sjell. Kështu zonja. Një Tani. emision haberet e fshatit. Që Ti zonja nuk e më ndjek, ndjek. po unë i ndjek në telefon. Po unë s'kam gje unë, me, jam mbarova gjë. Ka i shumë punë, nëna. Sa lek more sot që punova? Asnjë lek. A, po Më dha tani- Nuk shaman falas. Ma Në fali rregull. edhe unë si marr lek. Okej, në rregull. Çdo ditë punon. Punoj. Çdo ditë. Kaq punëtor është, kështu ka qenë që në fillim. Dhe ajo dhe unë punoj. Të dy. E kemi me djersë. E kemi Tash i do i kitën. Tashi, të thyemi. unë do një kafe. Bëj kësaj zonjën kafe Do e një këti kafe. një një birrë këti. Çfarë do? Jo, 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 Po jo, çfarë do? tani nuk Po ne jemi zemër gjerë. Po prandaj zemër them. gjerë ti je shumë burr i Po. mirë, kështu po e tepron ndonjëherë mënyrën si Unë Nuk e flet. teproj se më vini natë se Hë. nuk më zgjidhen ca probleme. Po sa kam fajin unë, më zotri? Si Unë ka e faj kam. kjo? Unë kam ardhur t'ju emisionin e pyes ju. saj. E, e, di, Përse Kjo ka mbërtet mua? emisionin e saj. ti Për shembull, do më thonë mua, në Po, pra- cili fshat je mërzitur më Se shumë më këtu tha do çudi, them. Se unë preken se më tha, Jo, jo. mua në kuan tha fshatar. Unë Po të gacmova, mo, ja Më ku fal, ishte më fal. zonjën takova. Fal, më fal. Kërkoj pardon. Pardon. Tash unë për fshatin kam punuar dhe punoj. Po bravo të qoftë, po të thashë fondet si keti dhe unë s'ë bëj ty Tash fajtor. unë thash, unë ku jam zgjedhur ta ta tashi merre intervistën teme, unë ku jam zgjedhur anëtari i lagjes këtu, beshin 5 veta atëre. 5. 5 anëtar, pastaj zgjidhin një kryeplak. Dhe ishin këta dy këtu, 3 anëtar këte, dhe dy anëtar ande lartë, malsirën se dy mallane, krishterë dhe musliman. Dhe u zgjodh një dy çuna të rinj. Po të 18-20 vjeç ata, unë ishe 50-60 vjeç. Dhe ju thashë çuna më ejni mua si kryeplak, se unë do kontriboj për çfarë do bëj. Do bëj një urë këtu, do bëj një postav dhe varrezat. Dhe pa ai sa qesh, urën e bëra, e mora nga xhepi lekët. Ja pagova ati, i solli tubat një shofer, i solli, ja pagova lekët, më dëgjovi zonja. Dhe më dëgjovi, më dha lekët, 300.000 leka, mi dha, bravo qoftë. Ja dhash si shoferit unë, solla 8 makina gur, 10 makina gur. I morën e kopshtit qerdhe, ishte në kooperativa, i mora atë, i solla këtu. Edhe tubat i solla, gurt i solla, kur një gjergje, gjergje buzo, donte për kryetar komune, donte atë në fillim. Po bravo qoftë ati. Po nuk i tha këta tubat për këta gur, pse do ti tha? Po e bëj thash unë për fshatin, e kem patur problem këtu një përrua, po keqja e përroj, për një urë këtu, të lumë tha. Më ndihmo mua tha, për ty unë kryetar tha komune. Mirë, mos i tregojmë Fal, gjitha më fal. këto. Ende se nuk ka kohë ajo. Po, Nuk i dua gjithë unë kush u zgjodh e kush nuk u zgjodh. Tani dhe një herë, unë pyes vetëm për probleme që ka fshati. Nuk më intereson kush u zgjodh, kush duhet të zgjidhë, e kupton? Kaq. Tani një fjalë të fundit dua nga ty unë. Përveç probleme, problemet i mësova edhe nuk ka nevojë të mos më thuash ti unë i shoh se mi thonë të tjerë. Njerëzit si janë këtu. Janë bashkëpunues me njëri tjetrin. Shumë të mirë. Se the që ju kam kërkuar vetë fshatit që të bëj disa gjëra. Po. Ja ku kemi ne tre vëllezër, ja si kemi shkojmë bëjmë ja. Unë këte, brëdhe ma, brëdhe vej, kemi shkuar, shkojmë dhe këte e kemi për ekor, e kemi për pleqve, e kemi për prindër. Bravo. E kjo është kënaqësi në këtë botë. Çfarë do mbaj mend? Kafe të bëj. Faleminderit. Hajde mbyllim këtu materialin e Çfarë deshe? psheshës. Kaq, më mërzitin çik, po hajde. S'ka, Unë do një kafe se u lodha. pa problem. Shko me Sa e mirë je. Shko me rasa mama. U Ja po martove. telefon një. Jo. Urdhër. U martova. Me ma tha po, me, ikë se vlova. A ma më merja sa malli. Nuk e sjell dot atë unë. Është i Është i marrë. rëndë, merre sille vetë. E ta sjell. Ikë si dhe. Që ku gjithë Ja të vida, ja të Ne ta fotografoj ja. Një minutë. Samarin, të lutem, po e mbyllim me Samarin. Çfarë fshati ke në Korçë? Çfarë për fshat çfarë fshati ke qenë se që jeton në Tiranë? se- Jo, jo, nuk jam, unë jam me origjinë nga Skrapari, po jam rritur në Korçë. Ja, Çfarë ka ngrënë pulat? Po i, ka që letë mo. Ne, po unë i bëj janë thata, thera ato. Sa e shet këtë ti? Ma i ruar, jo. Hë, Jo si i bëj. Sa e shet, o, sa e shet? Modeli i bëj. Ore, sa e shet? 60.000 lekë. Gjet gjet ki bën 120, unë 60.000 i bëj, 70.000 i bëj. Po, se më tha I bëj njëri, lire. tha, e di sa shkon ky Samari, shnise, Unë jam dëgjoj. vetë fshatar. Ku punon ti fshatar? I bëj lirë, e vlerësoj Tani, fshatari. sa kohë të merr ajo që ta bësh? Unë atë e bëj dy ditë. Dy ditë. Bravo, a shet? Kam fshat, e? Ke shitur? Me qindra. Bravo. Oh, oh, ja, te Kalvaçi e. Ka usta në Kalvaç vinte u. Po e bën shtrenjtë. Stelën i bëj edhe stelë, po stelat i bëj më mirë. I bëj më me cilësi. Marrë vesh? Sa e mburr vete më burr. Po e mburrë se kam punuar, punoj edhe me zonjën, kemi shku një jetë të lumtur që Zoti Edhe të lumtur ta keni deri sa të bashkë me keni bukurinë. jetë. E çupa vetë me ska 10 motra. Dëgjoj, si e njohur me bukurien? Me bukurien, tash ashtu. Me bukurien unë jam njohur, unë kam punuar me një Beragosht. Ishte i djalë i ri, sa vlerë nga Austria. Kjo zonja me të bukut, me një bukut atje në. Unë kam, më shkëm, kam bërë libër mua si shkrimtar për bukën. Po, po, për po, më librin, trego e, si e njohur. e. Dhe në bukët atje, në kohën e kooperativës. Dhe mini bukët. Kjo bukët u mbaruan për momentin, e po furnizoshe kjo, ajo e dyqanit. Mhm. Po furnizoshe edhe unë, nga ajo që ishte vajza e mirë, që ishte e pjekur, që ishte familje e mirë, dhe Ja ne kishe familje e vënë mirë, syrin ti. Ja kishe vënë syrin dhe i thash. Zonjë i thash unë, unë kam një kërkesë për ty. Thash unë të dua. Po si, ku e dije që e doje ti? Po këtu për fshati më në Po e kishë pëlqeje, jo e doje, se ta duash është fjalë e Po, madhe. ja, ashtu e. Aha. E Mbrapa kishës e ka shtëpinë. E pranoj direkt? Mbrapa kishës e pranoj. Si Me tha? kënaqësi. Po na unë që tha, unë jam dakord, tha. Po unë kam prindër, tha. Drejtojmë prindërve. Dhe unë pastaj erdha në shtëpi dhe i tha nenës. Nenën e kem patur zonjë. Zonjë ka lënë nam këtu në Mokrë dhe baba, familje nderuar, respektuar, punëtor. Dhe ajo Di, nena, pastaj pranoj direkt nena? e pranoi dhe i vajti në shtëpi i, i vjerës dhe i tha. Kështu kështu tha. Dakor, ta bisedojmë sa e vjerë, tha me burrin, me këto, tha dhe. E biseduan atë me atë kunatë, kështë i kunatë aty, edhe apo, dhe mbas 6 muaj pastaj më erdhi përgjigja që ajo punë u bë U fejuat u fijuar, pastaj. dhe jemi një vit të fijuar. Dhe jemi një vit të fijuar. Dhe mbas një viti pastaj bëm dasëm. Bëm. Dhe kam marrë që atje për krau që ande, mi themi nga shkollën e ande, e solla në shtëpi këtu. Eh, Edhe mbas ja një ku viti jeni pastaj, bashkë. E ku jemi, mbas një viti pastaj lindëm çupën e madhe, ka dy çupa ajo që kam gjemani ka 8 vjet. Mbas 3-4 vite lindëm atë të mesme, ka një lokal këtu lart, ka dy çuna. Mbas 3-4 vite pram lindëm një tjetër të tretën, ajo ka dy binjake, kam Gjermani klasën e dytë. Ashtu. Edhe mbas mbas 4-5 vjetësh me zonjën tham të bëjmë një djalë. Të bëjmë. Zoti nuk na Ah. lindi çup. Na lindi çup, 3 ditë na vdiq çupa. O, sa ishte? 3 ditë. Ato 3 ditë, ky byroderi i madh bënte drekën e djalit, lindi djalë. Dhe kjo zonja bravo qoftë. Ajo kishte vdekur në 4 mëngjesit. Çupa. Mhm. Unë vije vije se unë më vjen dorë, jam dhe kuzhinier, bëj këto mezet. Vije bëj një mezet andaj dhe i thoshe e zonjës, thash unë pe me tunde çupën. Ne unë pse fle. Po zemrën e bravo qoftë, ajo dhe nena, nuk e zbuluam se kishim 50 veta ande, drekën e e, e byrazerit. Ande ishin 50 veta ne. Bravo qoftë, nuk e bëri vete, e mbajti. E mbajti këtu, zemrën e fortë, e mbajti. Ajo kishte vdekur, më ka të mjetë. Dhe në orën 1 2 pastaj kur e kuptova unë që ajo kishte vdekur, dhe mbas kësaj pastaj, mbas ditës si ikën ata, vajtëm e vumë në varr atje. Po, po, a të ka mbetur peng? Aq peng se ja vura emrin vetë. Ja vura, rri kur ikja ndej vetë dhe, dhe qaj atje në ai vendi atje, tre ditë. O, sa keq më jo, vjen. Pastaj të kusuar të tjera me zonjën që ja kemi kaluar jetë Nuk ka, po ne thash nuk iki, nuk bëj, se kemi ashtu. E di sa e rëndësishme që shkon mirë me njeriun që ke. Po më ka prekur, rri kur i kaloj atje dhe i qaj. Po mos e mbaj mendjen atje, se kanë kaluar po, kaq vite. Çup djalë, është evlat. E di, e kuptoj. Është sa thonë çupa. Po çupa i kemi, po i kam evlat, i kam mbretëresha, i kam. Shiko, të të them diçka. Se, okej, tre ditë që ka qenë dakord, të dhimbset. Po mendoj që ka prindër që i kanë humbur dhe në moshë. Shumë ke drejt. Na kupton? Kështu që Shumë. Forca, edhe mos e po mërzit veten. Po unë e kam zemrën e butë, rri rri e qaj për nënën, e qaj për vjerrë. Si mbava një vit. Qan për vjerrën? Qaj për vjerrën. Një vit u martova lindën ata, i vdiq i shoqi, unë e mora vjerrën e mbajta këtu 24 vjet vjerrën. 24 vjet e mbajta këtu në shtëpi teme. Sa i paparë. Prandaj thash unë thash atje që unë jam e urimet e vjerrës, unë po më zënë sot. Urimet e vjerrës, 24 vjet. Dhe ndër që qan për vjerrën, vetëm ty të kam parë. 24 vjet, nuk ja prisha njëherë, njëherë nuk ja prisha. Dhe iku e lumtur, njëherë ja prishi gruaja, unë e godita gruan. Pse? Mos ja prishte nënës. Dhe për vjerrën dhe mamën nënë kemi patur të mirë. Nga ajo që e mora këtë zonjë se ishim familje e mirë, ishim punëtor, kemi qenë, kemi ne shumë familje e mirë. Dhe më ka dashur bukuria, më mori. Kështu. Bukuria dhe të do akoma. Kështu. Dhe kështu që me bukurien, po me mi jetë normale. Më ka blerë dhe dhëndri i madh në Gjermani shtëpi, në Pogradec, në varrezat e të dëshmorëve poshtë. Nuk iki. Ku ta lë këtë vend, ku ta lë këtë Nuk të iket prej këtu? Nuk më ikin. Unë kam vresht këtu, vresht. Rrush këtu, mbush 7 bidona me rrush, mbush 7 bidona. Kazane bera të, të mirë, bera të madh, 700.000 lekë me buldozer e madh. E dhira ki dhije këto, e shes rakin, verën e shes, e derr kemi, dhe kështu që punojmë në zonjën. Jemi të lumtur sa s'ka në këtë botë. Kështu që që gjithmonë. O bukuria. Dhëndër, që qan për vjerrën, për zotin këtë po po, shoh. Ta paska dashur maman shumë, e? Pyete sa e mbajta. Pyete. E kam mbajtur. Pyete. 22 vjet. Pyete. Wow. Një nuk ja prisha, moj zonjë, prandaj tash unë bëj thirrje këtu të rinjve, po si mos e tu nënë, mos si se duan. Jo, jo, le ta bëj një, është shumë e bukur kjo. Më fal, si se duan tash dhe nënë mos ta kesh, dhe vjerrën ta kesh, ta kesh ta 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 ti shkërllapën e mirë, ti thosh mirëmëngjes, ti thosh si u gëdhive, ti ngresh krahat, ti ashtu se ka bërë kokën, dhe hiç mos e kesh, ti thosh mirëmëngjes tjetrit me kënaqësi. Po këta që i çojnë në azil. Shumë gabim. Shumë gabim. Shumë gabim që i çojnë këta. I kanë fajt, këta të rinjtë i kanë fajt. Të rinjtë i kanë, dalë më të ka bërë kokën, si e çon në azil nënën babën, më të ka bërë kokën, të ka rritur, të ka bërë... Ne. Po pim kafen, po e shijojmë, po e mbyllim këtu këtë material. Një po gotë ujë. Shumë zonjë. Vish një herë tjetër t'i llafosë me mua, prandaj se shumë që ati të pritë që me këtë para, që unë Parë bëj një samar atje, tash i kam sharrë atje, e bleva sharrën. Pika e dobët është samari, sepse bën samar dhe i shet, po i shet më lirë nga të gjithë. Po. Sa ditë janë dashur për ta bërë këtë samari? Samari 60.000 lekë. 60.000 lekë, mendjen te lekët e ke mër burrë, sa ditë për ta bërë? Dy ditë. Për dy ditë unë e bëj samari. Për dy ditë? Për dy ditë. 30.000 në sot, 30 nesër, 60.000 lekë. 60.000 lekë. 60.000 lekë në samar. Sa lekë e bërë me samarët? 60.000 lekë dhe bëj. Samar duan edhe ca që janë kështu, e di ti. Nuk bëjnë, për shalë. Nuk bëjnë për ata. Nuk bëjnë, dhe duan material, nuk. Jo, jo, për ca burra që duan samar. Po, të vi, maskë, me me një plasma me ca rrush. Jo, një plasma merr. Nuk dua rrush. Do më jap raki. Raki e ke bërë vetë, raki po kumble. Vetë kumble. E kam bërë pa hile. Tani ma shpjego si duhet ta pi. Atë do ta pish në mëngjes. Esëll, mm -hmm. një gotë. A një gotë e ke ilaçe, e ke të bën mirë për për zemrën. Zemra nuk është për zemrën, për stomakun i ha enët e e e e gjakut shpërndahet ajo dhe të bën mirë. T'i pastron. Pastron. Po për trurin. Një gotë. Po për të tëra një. Po një gotë, po jo më shumë. Po po i ve më shumë se një. Jo më shumë jo, një. Çfarë do bëj? E ka dhënë doktori një gotë ta pish esëll. Marrë vesh mora thë. Hajde ta mbushim. Shumë. Ta marr bidonin ta mbushim. Merre. Hajde. Hajde. Dale inkën. E çova ati jo. Ku? Ati për jashtë. Jo, nuk është kjo. Nuk është tjetër, jo, kjo plot. Ajo tjetër i ka gjysëm. Shumë tjera, ta pish atje të të shumë plaku, po të më do të më kujtosh. A gjysma. Si shtive sheqer, mos dhembi koka. Po i shtive sheqer, dhem koka. Se mos i ke hedhur sheqer? Po s'i shtive, nuk dhem koka. Ky është. Mm. Hajde tash. Cila inkën? Hajde se kam këtu. Hajde këtu më zonja. Hep, s'kemi arra, hepi më një grusht arra. Ato që kishe edhe. Hep ja. Hajde. Sille këtu. Hajde këtu. Këtu. Mbajnë më zonja. Më zonja nga qyteti. Hajde zotëria nga fshati. Ma këtu e mama pish mua këta ti që në jesë që të morosh. Mbushe Flori. Po më së ta derdhëm. E shoh, e shoh. Hidh, hidh. Mbushe. Edhe pak, edhe pak. Hajde mbushe. Edhe një çikë, he. Vazhdo, vazhdo. Jepi. Ba. Mjaft. Tjetrën. Dhe pak. Prit ta provoj mirë. Provoje zonja. Provoje. Prit. Ai gëzuar. Haro, shëndet, të bëftë mirë. Shumë e mirë është. E, ta më me pak, nëse s'ka problem. Mbaje. Mbaje zonja. Zonja. Zonja nga qyteti. Ne ka për fshati unë, se kam për qyteti. Shikoj më zonja. Ha, s'ke besim Zonja te ku. bukurie. Vazhdo, vazhdo. ha. Shikoj më sa derdhet se kam. Ende, vazhdo, se s'është bërë gjysma, he. Ha, shtirme. Boll. Ah, të lumtë. Këta e mbushe më shumë. Më shumë. Shtire pak këtu, këtë e shtirme. Edhe pak. Mbaje, mbaje. Ashtu. Shtire pak. Shtire ta. Mja, E më të pi vetë çikë se u lodha. Do pisha? Me ta pi se kam të mirë. po s'të bën mirë. Pak! Pak! Pak ilaç është. Pak, e si e kam ilaçun, nuk e kam ashtu. Të më dhembi barku të vetën edhe doktori që. Vetëm e doktori. Ngreu, të shi ngreu. Ha. Po dhe se po ashtu. Mos më bërtiti. Se po qesha, dhe të ashtu, unë e kam të se mirë. ke Mbusha plot. Ke pirë në një çik sot? I ke, Asnjë gotë. Ku kam pirë? Unë atje në punë. i ke gjunjët për dhe. Ka Hajde. pirë në një çik. Pak ta pi unë. Ha. Ku pi Më ashtu. Edhe edhe të ma pin, gëzuar të ma pini. Ai gëzuar shëndet, gëzojmë gjini mirë, nga do i të vini, zoti përpara dhe mbrapa. Shëndet të keni. Dëgjove zonja. Shëndet. Kështu. nga do Faleminderit. të vesh, Shëndet, zoti përpara dhe mbrapa. E ti zonjë gëzuar dhe ati gëzuar dhe ati shokut, shëndet. Kështu. Morë vesh Sa gradë është kjo? 22. Sa e mirë është. Prita sa. Ajo më dhe gjirë. A, më ruar. Dhe akine Sa e shisni kilën e rakisë? Kurdo? Sa e shisni? 5.000 lekë. Bo, bo sa lirë. Shumë lirë. 4 shit, më shes 5 se e kam të mirë. Ma marrin Tiranë. Jo, e kam jo, shitur. e shesin, ande e shesin E shesin shtrenjtë. në Tiranë, unë 5.000. Ande e shesin më shtrenjtë. E ara, e bi më cara. Jo, më ka, Ne- ne tani, një po qesë, qa do ne, mëse? një qesë, Po jo, pa, më një jo, carush. se nuk dua. Një qesë, pa, Do të një carush. rregulloj muhabetin, po. Jo ve, një qesë në carush. Na e dogji barkun, më. Po është e mirë, ajo t'i shpërndan ato të tëra. Mikrobet? Mikrobet Unë ajo. s'ka mikrobe. Po ç'ke mikrobet kështu? Ato e kjo. Ka macokun. Më e vesh mora ato. Hiqe tash jeti. Ha, më lere mos e nga të të rritë, që unë po bënë e La thon se është nga një. Po le la po, se Nuk mu... do ta heq mikrofonin se në fillim më bëri për një lek, tha nuk dua mikrofon. Më e vesh, Bukuria, mora. lere rat. Fike tash, fike mja. Dëgjo, edhe një fjalë të fundit, e ke tradhtuar ndonjëherë bukurien? Bukurien e kam dashur e dua me zemër. Nuk e ke tradhtuar. Kurrë kurrës. As e kam tradhtuar, Beto. as e nuk e tradhtoj dhe kështu. Betau. Betau. Betohem zonjën bukurie. Nuk e kam tradhtuar, nuk e tradhtoj, sa të jetë jetë jetë, dhe sa të jem gjallë. Me raki dhe me arra, po. e rregulluam muhabetin se në fillim u zëm të dy, po, edhe tani po largohemi, folëm për shumë gjëra. Po. Edhe po largohemi me përshtypje jo dhe aq të mira, se prapë unë jam njeri që prekem, edhe jam, kur më po, fole keq. Po. Unë nuk prekem. Prekem. Eh, se preken si se... Varësi që jep atë... Unë për te vajt atje. E tregon si kur, e tregon si kur është nevrik, po është njeri me zemër shumë të madhe. Kështu që të uroj shumë të mira dhe shëndet për fëmijët e tu. Mos puno kaq shumë sa thua. Faleminderit. Këto ankesat e fshatit nuk takojnë t'i bësh ti t'i vësh nga xhepi, po ata që janë zgjedhur për atë punë dhe shpresoj që kur të vijë herë tjetër ta shoh më mirë. Dhe unë, nga të enën, të enën, do vete prapë atje, do ta kërkoj, do mundohem për fshatin t'ia krijoj kushtet simas. Bravo. Dhe bukurien të ma mbash në pëllëmbë të dorës. E kam mbajtur dhe e mbaj. Bravo. Me të ta mbaj me, e yll e kam. Yll e ke. Faleminderit. Do më përcjellësh ata takoj bukurien. Mirë pafshim. Faleminderit shumë edhe për kafen. E të uroj gjithë të mirat. Tani ta dorën. Tani do më japësh. Pasi më nxjerr nga shtëpia, shkon? Ë mikpritja mokrare. Po. Tani si burrat. Ai shëndet, shëndet, gjithë të mirat. Në mbrapa. Edhe mos më shaj tani kur t'iki unë. Dëgjova? Mos më shaj tani kur t'iki. Nuk të shaj, jo, unë nuk kam sharë njeri, nuk shaj. Hajt, paç. Kanë dalë të nga unë të kënaqur. Shëndet, mirupafshim, edhe një së në ardhe e tjetër. Mi t'ju gjej. Pafshim. Po e mbyll këtu. Mos thoni që sa kem se fillove të marrësh Lediona gjëra, po tani këto arrat në këtë sezon janë Bye.